Po, keti një person të preferuar me cilin të pëlqen ta pish kafen? Në fakt, kafja më pëlqen ta shijoj vetëm. Është nga ato proceset e ditës që dua ta pi vetëm, me thënë të drejtën. Nuk jam pije dashëse sociale. Dua okay. të vi vetëm të mendoj dhe të kanë qikur ditën time, se kafen e parë pi shumë herë. Do të thënë, e ke si proces reflektimi këtë kafen e parë. Jo kafe muhabet, po kafe. Jo, nuk jam tip kafe muhabet. Jam kafe mendoj dhe shijoje. Po besoj të jep energji për ditën. Sa kafe mund të pish brenda një dite? Pi dy në fakt, vetëm dy. Ndoshta të tretë në bazë ditë nëse e shoh që kam një ditë të gjatë, po dy janë besoj e mesme art për mua. Po mirë Milori, po kafe turke a ditë bësh ti? Patjetër, më kam pas bërë dhe e vogël bile t'ja bëja nënës. Si bëhet kafja turke Lori? Atëherë, hed kafen, hed ujin dhe sheqerin nëse duhet, e presin të rrihet pak, e heq nga zjarri, që ajo ulet pak, dhe e vë prapë disa ajo piqet. Piqet qëtë? Okay, edhe po, piqet. Zjen, bra, vlon kafja dhe ke fituar një bluzë të Tiranës, Lori, sepse është përgjigja e sakt për ty. Mirë, doja të të pyesja, janë disa mishela, ne e kishim edhe si kuic këtu edhe njerëzit i njohin me sa duket është delikato, të qizo, kremozo. Dhe kremozo. Ti ke njërën për këtyren që e preferon më shumë se tjera tek Lori kafe? Po, unë pi decizën. Decizën, okej. Okay. E vendosur, një kafe grua, e fort. Një femër e vendosur, Lori, edhe ka... Pas një femër e të fort që ndronë decizën, kafe decizën. Ndërko, janë disa vënde që prodhojnë shumë kafe edhe njihen paka shumë, si Brazili, Kolumbia, Indonezia, Etiopia. Ti cilin e këto vënde ke vizituar, Lori? Të vetë një nga këto kam vizituar Indonezin, ku kam pyrë atë kafe në Kopiluak, nuk e dhe keni të gjuar që... del nga jashtë qytetit. Ah, kemi folur, kemi folur për të. Pra ti ke pirë kafen e Maces, domethënë, po? E provova, po e provova. A ishte e mirë Lori? Ishte e lezetshme, kishte një shije të veçantë. Po jo më e mirë se Lori ka thënë besoj. Nuk ja vlen për atë çmimin, nuk ja vlen, kam përshtypjen unë se e di që në një çmim të kaluar ishte e shtrenjtë sepse shumë e rrallë. Është shtrenjtë kur e blen në Europë, në Indonezi është shumë e lehtë. Ah, okay. Indonezia mbahet edhe për çmime. Ka shkuar ta marrën tek burim. Lori, shumë faleminderit për këtë telefonat të shpejt, edhe urime ditën bukur sot. Për këtë produkt të ri që mban firmën tënde, urime që Lori Cafe ka mbetur kaq e dashur në gjithë këtë kohë për shqiptarët që nga themelimi i saj si kafja e parë prodhim vendas edhe deri më sot. Dhe urime shumë gjithashtu, i fjenova remi.